Përshëndetje dashur shikues të Radio Televizionit Shqiptar Alpse. Sonte në intervista speciale kemi një shkrimtar, një krijues. Kemi Riza Sheqerin. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, është kënaqësi të jesh në Suedi dhe të jesh në një televizion shqiptar Alp. Edhe si? Për shikuesit, nga vjen Riza Sheqeri? O, Riza Sheqeri është histori e gjatë, sepse u bërë në shumë vite jetë, po unë vinë nga një fshat malor, që është i komunës Podujevës, po që me afer e ka Prishtinën. Më sakt vinë nga Galapi, një zonë kufitare, një zonë që ka buetur, ka hequr shumë, gjithmonë. Dhe është një fshat ku është jetuar vazhdimisht për të mbijetuar. Nuk është jetuar për të jetuar, por për të mbijetuar gjithmonë. Edhe sot e asoj dite është i njëjti fat në këtë fshat, sepse përmenda që është zonë kufitare dhe në zonat kufitare ende gjithçka është e pacaktuar, e padefinuar, nuk është asgjë, nuk është e sigurt. Edhe pse një 5 kilometra rreth kufirit, pjesa dërmuese e banorëve të atjeshëm do të jenë larguar. Do të vinë nga Brejina. Brejina është në zonën kufitare dhe në regionin e Galapit. Pasi që është fshat për malor, ku vijuat shkollën fillore? Shkollën fillore kam bërë në fshat, në Brajin. Vetëm një disa kilometra, fillon ajo zona malore dhe pjesa e Brajinës, pjesa e shkollës është një ulcir, një lugin, po që vazhdan pastaj të Orlani, e Batlava, liqeni Batlave sot, dhe deri në Podujeva. Shkollën e mesme dhe fakultetin? Gjithë që ka njësë këtu në Brejin, dhe Brejina me qenë se ishë një ven kufitar, një pa ambulant, pa gjithë mund kisha atë ndërën si fmi, që të ndryshoj diçka, të bëj, të ndryshoj nëse asë gjithë jetër të ndryshoj fshatin tim, vendlindjen, të ndryshoj atë pjesë. Dhe hapat e parë të fantazis i bëra këtu. Fantazin time mendova që do të bëhem një mjek, këthejem e të spaku ata banorë dhe atjeshëm për gjdo smundje, për gjdo nevojt, mos lutojnë qatë, po ta kenë mjekurin e tyre, ta kenë ambulante në fshat. Dhe fillova, do thotë si 15 vjeçar, fillova shkollën e mesme të mjekësisë në Prishtinë, vazhdova një 4 vite dhe gjithsesi ai djali i Katundit, i Brejinës, i fshatit larg, me rezultatet shkëlqyeshme, do thotë mbarova mjekësinë në Prishtinë, drejtimin si laborant, dhe gjatë kësaj kohë, edhe gjatë shkollës fillore, po edhe në shkollët mesme, masandej, nisë fokusohet me shumë dëshira për ndryshuar, për të dhënë diçka kësaj bote dhe njerëzve për rreth, dhe për të ndryshuar për të mirë gjithmonë. Dhe nisa edhe të shkruaj. Isha ai djaloshi që kishte synime të bëj një mjekë të shëronte me barëra, po isha edhe ai djaloshi, edhe ai fëmija, edhe ai ajo mendje e sinqerte e njeriut që të shëroj edhe me fjalë, edhe shpirtin. Dhe fillova të shkruaj.
them, kujtohet dikun shkollën e mesme, bandalemi të shkollën e mesme, vitet 78, do të botova tek revista Shëndeti, një revistë që dilte për arsimin shëndetësor në Kosovë, përveç artikujve shkencuar nga lëmija e mjekësisë, kishte edhe një faqe për letërsi dhe aty botova vjershin e parë. Po vjersha e parë për çudi është vjersha një dëshirë. Dhe dëshirë që ta shoh këtë botë pak më të mirë me paqe, me lumturi, me liri, për gjithë. Vazhdova pastaj më njëherë pas shkollës mesme, në ish Jugoslavi, atëherë erdhi një ligj tjetër që të kryen shërbimin ushtarak, pas shkollës mesme. Dhe unë ishe ajo generatë që me njëherë pas bankave të shkollës, duhe pa tjetër të shkojnë në shërbim ushtarak. Një fëmi fshati për cilin edhe sekondat janë transishme, se lere më vitet e... Unë u regjistrova në fakultetin filozofik, drejtimin letërsi dhe gjuhë. Do më tonë me i fjallë, vdes ëndra mjekësis? Jo, kërkova për mjekësi, një kosisht, sepse rezultatin e kishe shumë të mirë, po me gjitha te ish shumë fështirë të pranoheshe në mjekësi, unë ishte shkëllqyëshëm gjitha vitet në shkollët mesme, po nuk u pranova mjekësi. Dhe më duhet, e kam përmend edhe si sot më kujtohet, shkova dhe pyet e referentin të lutem për çfarë arsye, sepse ne me suksesi im më garanton të gati atë shumën e poenve për të regjistruar mjekësi. Ishin ndoshta në pyetje, ishte testim, që duhet të mbrije edhe të themi një 20 poen, prej 200 ose 500 poen vetë mundshëm të testit provus. Dhe unë e hyra në atë testit provus dhe mora si përgjigje negative që nuk je regjistruar. Po asë njeri nga generata jonë e mjekësis nuk u pranua. Dhe problemi ishte kjo, se në fakultetin e mjekësis dega pranon të shumë pak student dhe prioritet ju jepshin gjimnazistave atë kohë, po nuk është vetëm ajo, kure pyet e referentin, sigur sot më kujtohet, thash, që si më pranu unë, e pa e gjitha notat edhe e që, tha, i kajt je, thash, i brejines, që ka të punon baba, thash, buj, veç dy vjetë shkoll i ka, thash, shkon shpe, për që ta. Edhe ja di shumë për faleminderit, nuk e di kush është ai njeri, po ja di shumë për faleminderit, sepse me një fjallë umësua që ti duhet pak më ndryshet. Ti kjo filozofi, pasaj mum ka ndihmu shumë, që duhet jetë shumë i sukseshëm, nëse nuk ke tjera mundësie, tjetë përkrahje dikun, duhet jetë ti për i sukseshëm për të rritë të qëllimi. Kështu ndodhe me fakultetin e mjekësis, pas përgjigjes nga fakultetin e mjekësis, diplomen dhe atë kopjen që e mora e dërgova edhe në fakultetin elektroteknik, në teknikën, do thotë, në Prishtinë, dhe u regjistrova në teknik, unë i mjekësis, u regjistrova me, e kalova tekstin provues, dërsa mjekësi i absurdi, të thotë, kinëse nuk e kam kaluar. Po ishin kohë tjera dhe ishte si ishte. Përgjigja e referentit ishte ajo përgjigja më mire e mundshme. Do të kjo ndodhi që unë të largohem nga mjekësia, sepse mjekësin e doja, dhe e doja me qëllimin që të zhvillim, që të shërbej vendit tima dhe të shërbej njerëzve të vuajtur. Regjistrova, paralelisht i regjistrova dy fakultetet, sepse tash më kisha hyrë edhe në rjedhën e letërsis dhe një bëja emisione për radion, edhe pse si isha gazetari rregullt, isha bashkëpunëtor, bëja recensione për librat për fëmijë dhe emitoheshin në emisionin arsimore programor, qysh si nxënësi i shkollës mesme. E dim kujtohet, si nxënësi i shkollës mesme, kom shkruar edhe për gazetën Rilindja,
Bilem, kujtohet një kam shkruar për një emisionet e reja që startonin sikur tashto emisione dhe bëra një recension në faqen e fundit të rilindjes, botoheshin në recensione dhe e kam eruaj e përmend, më kujtohet atësh, e përmend me nostalgji se indjeri Jusuf Gërvala ishte redaktori e saj faqe. Dhe unë shkruaj recensione për këtë faqe. Çështë mirë atëherë për një djalë fshati që ishin para ato sepse ishin honorare të mira që paguheshin për botime. Kam bashkëpunuar me rilindjen në atë kohë, po flasim vazhdimisht për kohën si nxënës i shkollës të mesme. Në radion me rilindjen dhe me gazetat pionierin e gazetat tjera. Po të kthehemi pse ndryshova mjekësinë, ishte kjo arsyeja. U regjistrova në teknik dhe shkova ushtar në shtator. Po gjatë kohës se isha ushtar, unë e kreva përfundova vitin e parë të letërsisë. Dhe kur u ktheva me shokët e mi në vitin e dytë, se i kisha mbaruar gjitha provimet gjatë shërbimit ushtarak, edhe pse koha ishte 81, do thotë 81 ishi dihet i trazume, një vit me trazira, unë kam qenë në shërbimin ushtarak, do thotë demonstratat e para studentëve edhe. Shtu, unë në këtë kohë, po me gjitha te, do thotë ishte ajo dashuria për që sa më parë të vi tek ajo mundësia për me mbajt familjen, sepse edhe me qeni zoti i vetë vetës, po edhe të tjerve me ndihmu. Gjatë kohës se kumë përfundu këto promovimet e vitit të parë, do thotë, është të vërtet se vitet të dheta literaturë, kishim literaturë aty këtu, dhe përtonin literaturë nga Shqipëria, botimet, dhe unë si naiv, sepse njeri u në si 20 vjeqar është naiv, nuk i parashesh shumë gjëra, unë ato libra i kisha me vete në ushtri. Dhe me qenë se përvoja dhe njohurit që kisha para prakisht nga jetën fshat në kufi, historit edhe tregime që rënqese që kisha dëgjuar këtu, unë i bartja me vete edhe në shërbim ushtarak dhe e dishe gjithmonë që të thotë si mendojnë të tjere, si mendojnë ajo politika serbe, si ushtrohet. Dhe në këtë në të të njëshin, të thotë në atë fillim, aje ka qenë një kohë shumë perfide, në mënyrë perfide, edhe hullumtimet, edhe ndjekjet, edhe gjitha e mba një erë në mënyrë perfide. Dhe unë një shok nga ushtrije, nga Macedonia, unë punoja në ambulant në atë kohë, dhe që është e mire ushtarake, ambulanta ushtarake, që është e mire që kisha hapsin të madhe në bikëqyrje. Dhe i fsheha të gjitha literaturën që i kisha për letërsi me vete, i fsheha tek shtretrit e pacientve. Dhe këtë realitet, po e thëmë, ndoshtë të për herët parë në një intervjist, u imponu vetë vetë ju, që këto libra i fsheha tek, sepse mora vesh se aji kapiteni që ishte bikëqyrës për sigurin, ishte interesuar dhe kishte pyetur për mua tek shoku im. Dhe unë e dita për çfarë arsye dhe, po, e shpëtova këtë rast që mos bie pre për librat, mos burgosim për mbajtje të tri librave që kisha. Po e kreva dhe vitin e parë studimeve. Pastaj kur u ktheva, vazhdova studimet drejt. Nuk zati shumë, kërkova punë, sepse për ne ishte jetesa dhe mbi jetesa, gjithë shka. Kërkova punë si laborant, po një kosisht edhe profesionit nuk ju ndava si gazetarë dhe bashkëpunimit me Radio Prishtina. Në vitin 83, pata fatin që të pranohem në Radio Prishtinë, në redaksinë e programit
kulturor, arsimor, atëherë dhe programit për fëmi, dhe sigurova një rrog për familjen edhe për vete, faktikisht po edhe për familjen, sepse familja ende, unë jetoja në Prishtinë, me po familja ende ishin në Brejin dhe ishë qëllime eme ishë që sigurojnë një të ardhura dhe tërhesh krejt familjen nga kufiri, sepse dihej se çka ishte duke u zirë, si shtuhet në popull, sepse gjitha ato rrëfimet nga në fëmirin time për kufirin edhe për konfliktet ndër kufitare janë shumë rënqese, shumë të tmerrshme që vërtet janë më të tmerrshme se ato librat e tmerrshëm, ato filmat me tmerrshëm, ato prallat e tmerrshme. A realiteti është ai në cilin kemi jetu. Zotë Riza, pse elshuat Kosovën dhe erdhët në Suedi? Po këto ishë vitet të dheta, do të thotë kështu në mbeta tje dikun të pas demonstratat vitit të dhe një, që mua fatkeqësisht bëzun në shërbim ushtarak, në kufi me dikun në Serbi, në kufi me Bulgarin, po një përjetimi të mërshëm, përjetimet të mërshme, gjatë kësaj kohë, sepse gjithçka ndjehej, vinë të era shtypje, vinë të era dhunë, vinë të era përjetimet ishin të mërshme për një tëri. Dhe në shumicën e poezive të mija, të kësaj kohë, do të të i kompërmend këto raste, kanë zonë ven në mënyrë poetike, kanë zonë ven sepse ajo, e po e përmend, e kam diku një vargë nëse mujtë të citoj që ishin ata në prenin natën dhe në bajtonin ditën. Ne ishim në këtë periud jetoj, kështu jetoj. Në cilin vit erdhët në studi? Të gjitha këto vazhdova me punë deri në vitin 90, kur erdhen me dhunë në Hoqen nga radio, dhe bana një kohë emisione, fillova të shkruaj, të stabilizohe, me një rrogë, me një mbarova fakultetin, do të gjithë shka po krijoja një familje, po krijoja pak të ardhuna që është në familje, ndoshta rroga e parë, paga e para, jo paga e rroga ime, se vetëm të jetese me të ardhura fshati. Atëherë ndodhi gjithë shka, do thotë, në vitet kur në larguen nga puna. U angazhova si gjithë, si shumice e shqiptarve, si gjithë shqiptarët. Në cilët vitet në fakt? 90. Vitet 90. 90 në largun prej pune dhe umbyll emisioni, umbyll programin në gjuhën Shqipe, do të të me dhunë, dhe faktikisht mbetem si të gjithë me një shpresë që do të nuk do zgjas shumë, me një shpresë që ishte ngulitur të popullin atë kohë që ata nuk mund të mbajnë kështu paralelisht. Po, ne dopsoheshim dhe forcët sërbe në këtë kohë, ose palat jetër në këtë kohë, dhe të forcohej. Ne dopsoheshim, ata forcoheshim dhe, po, u mundua një organizim, një levizje masive me Lidhës Demokratike dhe organizim masiv vetanak që kam qenë pjesët cilit kam qenë në vitet me njëherë pas largimit deri në fund të vitit 91 kur u largova, do të të një organizimi shkëllqyëshëm që ishe në gjendje triherë në ditë me vdekë për atë popullë dhe për atë njerëz. Kjo ka qenë periuda ma e ndritur, mendoj une, e popullit në Kosovë, sepse ishin solidariteti,
njerëzit ishin vendos, të gjithi ishin rështuar aty ku duhej. Ma nuk ishte dy mendje, nuk ishte frik me kën flet, si flet. Edhe pse, normalisht ndodhin gjëra gjithmonë, pa kënshme po. Populli ishte shumë më unik edhe më i bashkuar. Unë e di raste, sepse kam qenë pas largimin nga puna, një, dy vjet, do të 24 orë, si thuhet, kam qenë në shërbim të popullit tim, të lagjës time, të rrethit tim, degës time, ku kemi qenë. Dhe e di për gjitha organizimet që jam bo. E di për shembull, kur kanë largu njerëz nga puna dhe kur jemi mundu me të mbajnë mendim njerëzit, moralin e tyre gjallë, unë e di ka pas edhe raste kur në lagje ka shkuar komisioni për ndihmë direkt të ata të largurin nga puna dhe njerëz ka pas që ka thonë jo mu, mos jep, po jep i bashkimit se a i ka marrë hoa prej me e dje, e unë kam edhe për një javë ditë. Një solidariteti i jashtë zakonshëm. Filloj edhe organizimi në vitin 91, ka fundi edhe organizimi një loj mbrojtje, mbrojtje pa mbrojtje, ne s'kishim po një loj vëzhgimi natën, një loj organizimi natën, një loj vështrimi në për lagjën, në për vendet. Dhe një natë në lagjën ku unë banoja, do të pas vinë patrullat policisë dhe sërbe edhe, a i djali që ishte në i organizu me mu Fatmiri edhe, thot Rizata e nësiel pramë. Edhe une u largova, nuk dije i për çka, do thot edhe për qysh, edhe une me njerë nuk shkova në shpi. Prej qytete e kontaktova njerën prej mizhve të mi edhe aktivistve që ishim atë bot. Edhe tha po, ka qenë edhe të onë një, thot me revole në, e këm pa revolen, po më ka thënë që jam ardhë për rrymë, e pa rrymën. Po revolen e ka pasë në brez, dhe ka folë në gjuhë sërbukratisht. Do thëtë dhe ne lidhëm, nuk di, edhe sot e asoj dite, e kanë qenë për ne, apo jo, po unë e vendose që mës me ranë dorë, mës me marë me më qunë në burgë, edhe me, po për aktivitetin, po me u largu. U largove në Shkup, prej Shkupi, mës ndej erdhe në, kështu ndodhi, vetëm. Në erdhën e Suedi. Kjo është presioni, po, presioni ai. Dhe erdhën në Suedi pa... Cilat kujtimet kanë vetë në ditën e parë në Suedi? është e tmerrshme. Unë e kur më shumë nuk kam njërë se ditën e parë që kam hynë në Suedi. Kur një jetë time nuk e mbaj menë që ka qenë mëftoft. Do të është e tmerrshme, ke e krejtë barën. Po dhe ultimi ka qenit të mërshëm. Shpesher nuk duha as me përmend, se kemi ultu me autobus dhe në kufinin me Bulgarin kemi mbet një 16 orë në kanë maltetu në kufi, po prej Macedonis me jemi nisë dhe pastaj në për në Rumani ka posë në Hungari ka posë ndeshje, rrugës, edhe sot më duke se më t'inglojnë dhe zëra fmive që ishin lodhë nga rrugtimi i gjatë duke qajtë në autobus. Është e të mërshme e pa përshkrushëm. Dhe erdhe në Suedi, frynte, po ishte edhe dhëtori, ishte edhe ftohtë. Edhe është një dishka e të mërshme. Po, do të thotë njeri u ka dy duar për një kokë, ose si thonë, dhe shpesher kur gjitha rrugët mshilen, atëherë gjenë, mundohet të gjeja të më të letën, po nuk i dhjetë që ajo me letën mund t'i dalë edhe e fështirë. Do të thotë këto janë qështje momenti edhe në ndryshimin, njeri ju nuk mund të di kur se si ndodhë, unë për vetën time kur nuk do të thëmë se kështu do të ndodhë, sepse shpesher atë shka e kom planifikuar nuk është realizuar ose ka dale kunder ta. E di një dy vite për para, kam për cilë një familje për Suedi,
Dhe kam edhe sot e asaj dite e ruaj një reportazh cilin e pata shkruar për fëmijët që po e braktisin atë dhehun. Edhe ishte një ndjenjë të mërshme, e kam edhe shkrimin ende dhe se do të vit në të njëjtën pozitë, do të ka qenë në krejt, sikur po të thuash ti bashkime do të nisemi për mars, tash me pi kafe dhe kthehemi dikon mas interviste bashkë. Do thotë kështu kaq e lartë ka qenë për mu iken nga dheu, ose kaq e lartë ka qenë njofti. Unë e kam njofti urë Suedin nga Nobeli, Astrid Lindgrenin për Pipi Qorabxhatin e kam lexuar në klasën e 5, i kam njofti, kam ditur shumë pak për Suedin. Sa ishte e vështirë për shtatin në vend të huaj, si Suedia? Po, në vend ftoft si Suedia. E, kur vjen njeriu në një vend tjetër, si i rritur, po të kishe arë si fmi, do të të është krejt një shka tjetër, pa, po ti vjen me një i pjekur, me një bagaj, njerëzor, kulturor, intelektual, dhe vjen bije në zero, sepse unë gjuhën nuk e dhije, do thotë, nuk dhije, gjithë shka prej filimit, do thotë është një ndjenje të mërshme. Më kujtohet edhe, sigurisht një kujtohet edhe njerëzve të gjeneratës sime që një pjesë, po flasë për një pjesë të mirë njerëzve, e të mërshme, ne pritnim prej orës 8 deri në orën 10 në rend të kabina telefonit në erë për komuniku me familjen edhe me njerëzit tanë të ofër të o, se që ka pëndodhë, atje me ta. O shumë shtirë me o adaptu në filem kur zdinë gjuhë. Me gjithate, njeri vjen me një shpresë. Unë në gjdo erësirë kam qeni gatshëm të asho një fije drite dikon. Vetëmja ishte fije drite që kishim kulmë bikokë dhe nuk ishim të rrezikuar. Dhe po tëmë të drejten ditët e para, si në kamp për qëndrimi, si azil strehim kërkuës, si azil kërkuës. Ditë e para, me njëherë jem lajmëroj, unë duhet të punoj me fëmijët, punoj me, dhe kom punuar, non-stop kom punuar me fëmijët refugjatë, edhe patë të ardhura, pastaj ka qenë edhe shoqata shqiptare që shoqata Jusuf Gërbala, fillum me u organizu rrëth, sepse ishte në jo ike, ishte masive, organizimit rrëth mësimit për susi, kështu që në këtë aspekt unë nuk kam pas në do një dit që të them, o, sot nuk di që ka të baj, sot zdi, si ta plak ditën, ose si ti kaloj këtë orë. Do të gjithmonë jam marrë me diçka. E mira ka qenë që pjesa dërmuese kanë qenë në një kamp për qëndrimit dhe pak a shumë e ke një orë dhe ke pas mundësi komunikimi. Unë e di me një herë në vitin 91, unë erë dhe 92, me një herë kam pas një ekspozit dhe një paracitje në biblioteken e ustadit. Dhe me thanë, me një nuk është dy mujë që vjenë ti paracitesh, ti merë zëven në bibliotekin e qytetit, zëven në librat e ustadiane, dëgjohet zëri ytë direkt, patëm edhe intervista për gazetet edhe kështu për gjendjen, edhe gjithmonë ma të ndjenjen për të pasqyruar se koha jonë ka qenë kohë e ertë, ka qenë kohë kur informimi do të ka qenë imbuluar dhe ka qenë kohë kur për shembul ambasadat Jugoslave këto ka imbuluar me propagandë gjithë këtë opinion dhe ne kur kemi ardhë këto është dashur që të vërtetojmë në gjdo sekundë, në gjdo minut të vërtetojmë realitetin
realiteti ka qenë në anën tonë, po është dashur që të vërtetojmë atë realitet, se ne nuk po ikim, se jemi barbare, këtë, po ne jemi të detyruar të lëshojmë atë dhejën, neve, po ne, me ne po bëhet një genocid, me ne, po, dhe kjo ka qenë, unë e kam një që nga detet e para si detyri intelektuali me mos me heshtë në këtë aspekt. Dhe besoj shpesher, thamë, unë e kam kryer atë detyrën e patriotit. Detyrën, po time, kam qenë shumë në detyrë. Për kushtet e rrethana, do thotë, unë, jo pse jam unë, po për kushtet, pa digju, pa kur gja, me organizu aktivitete kështë mdoja, me shkru letra ministreve në konferencen e Londrës, me bo aktivitete, me dhanë intervista, me bo, do thot, për këtu me angazhu, me mobilizu opinionin, do thot, ka qen jo shumë e let, dhe jo shumë pa pasoja. Erdhe si humbur dhe tani je antar i shoqatës shkrimtarëve në Suedi. Po, fatbarësisht, ky vend, ku po jetojmë na, është vend i mundësive. Fatkeqësisht, ky vend ka ditë shumë pak për ne. Dita ditës, ky vend, po bindet për ne, për shqiptarët, se nuk janë ata bukë për mysë, si shë në kanë quajtur. Nuk janë njerëz jo të punës, nuk janë njerëz jo të dashurisë për njerëzimin, jo të mirës, për janë njerëz që i ndihmojnë edhe këti vendi, po edhe vendit vetë, që duan vetën, po edhe këtë vend. Cili ishte libri i parit? Libri i mi par është historim vete, se unë po bojmë pak shaka se shumë serios më nduket biseda dhe unë jam më sveqenë shumë serios, po bojmë shaka pak. Unë e kom bëtu librin e dytë parat parit. Edhe, po, është tragjike dhe është e dhimshme kjo çështja e librit tim të parë. Çështja e librit tim të parë, unë kom përmend se gjithmonë shkruaj edhe mendoj ato të para ti bëtojmë më në fillim e pastaj tjera. Nuk ka qenë letë, po thëmë të drejtë, nuk ka qenë letë edhe botimi edhe dëpërtimi e një idealit këtë unit me dëpërtu. Nuk ka qenë, është shumë e vërtet. Po, nga njëherë fati, nga njëherë rrethanat, unë e përgatitja këtë librin dhe e dërzova të atëherë botën të librat të lojt edhe jenë të i mjetëve, i tekst edhe i mjetëve mësimore të Kosovës. Dhe ka qenë redaktor, ka qenë indjeri, tashtë indjeri janë ata, kemi njësë mu plak, fakt, dhe krejtë gjeneratët tona me hershme, do të të janë gotit njërë, edhe Abdullah Vokri, doktor Abdullah Vokri, ka qenë redaktori. Edhe ajë i ofroj librin tim me poezi për fëmi, i ofron Agim Deves për recensen, sepse kështu ishte ajo spari kërkoj pëlqim nga ministria, pastaj recensenti, pastaj recensenti shkruan të mendimin e ti për ndonjë ndryshim eventual ose po dhe i pej pëlqimi për botim. Dhe libri knaci e çdo autori do thot me u aprovu edhe me u botu. Po, me qenë se ishte liber për fëmi dhe ky format ishte i ilustracione, ishe një 25 vjersha për fëmi, edhe duhet të ilustroheshin. Edhe një ilustrator ilustroj, bëne, dhe libri hyri në shtyp. Në ditën kur ka hyri në shtyp, do thot pritej medal edhe nuk zati shumë dhe erdhen masat e dhunshme e serbe në shtypshkruan e Rilindja. Rilindja ende funksionante, po në shtypshkruan aty ku prodhohej, po erdhen masat e dhunshme. Dhe drejtori e i dhunshme, si kursët më është e të mërshme, po njani prej aty në mizve që unë kisha aty në shtypshkruan, më thot,
librin tanë peqojnë në, në kontenjer, me riciklu, si e i themi ne. Pse? Një 30 libra që kanë qenë para pama i kish, kish ra drejtori i dhonë shumë, ju kish ra vit kuqe. Kjo e në vitet, vitet para i kjestimit, do të vitet 90, mas masave dhonëshme. Edhe, mërshme, po unë isha mësu me mira jetës, jetës time që është vija, po më tanë edhe me mbjetë, tu unë dhe me këshyrë, me, me ba, me vazhdu tutje, nuk ishë ish dishke e papriture, mundoshin për jetën e jo vetëm për librin, po, njëtën ko, e kom pas në përgaditje si për librin Zemër Krejt Dashuri, një libër që pa të mendu atëherë me qenë me motive nga dashuria gjithë njërzore dhe që i kushtohet nën Terezës, e kishte një përvjetor dhe përflitej se do të vinte në Kosovë në atë kohë. Do të thotë, libri i dytë u bëtu parat parit, sepse i pare e pat fatin e keshë, ndërsa libri i dytë ishë një bëtuës forumi i kryuësve të artit, dhe ata e aprovuën këtë liber, dhe a i doli për para dhe ishte pa ilustrime një liber normal. Po në 4.000 egzemplar ishi botimi. Do të thotë për një liber të vogël egzemplar shumë. Ndërsa libri hëna e dilojë mbeti pa u botu. Sa libra gjithsej janë të botuara nga ju? Deri me tash unë kam bi 50 tituj, po pjesë ndërmuë se janë për fëmi, libra për fëmi. Cire libru u prejtë më shumë të prej publikut? Libri Zemër Krejt Dashurie është përnda, është ribëtu disa herë, edhe në gjuhën Shqipe, po edhe në gjuhën Suedezës, edhe është përnda, po edhe është pritë shumë mirë. Në të ne pak para ikjes, po ka dalë nga shtypi dhe Marimonga e Dritës, do të thotë që është pritë nga poezia për të rritën është pritë shumë mirë. Dhe që kam ka bo për shtypje që tash është 30 vjetë gati më vonë, 30 vjetë më vonë, libri në një hapsir krejt jetër të botës, në një gjendje krejt jetër ku jemi tash, edhe është prit jërë zakonisht mirë. Bile më tha këto ditë ulmarin, tha, ajo është një vepër kapitale që e ka përshkru ma mirë se gjithë kusht tjetër vitet të leta, ka përshkru ndjenjat e njerëzve, përjetimet e tyre, ato ndjenjat e thella, shpirtnore të këtyre vite shumë tërte, shumë makabre, në përcelin ka kaluar populli në Kosovë. Që ka pret publiku pas këtyre veprave? Ka pret ledzusi realisht? O, ledzusi ka me prit shumë, ledzusi ata që janë ledzusi, Lexuesit e mi kanë me pritë shumë, dash zoti që të kemi shëndet edhe mirë, po të thëmë të drejten që gjithë këto, këtë krimtari që e kam të botuar, ka qenë si emergjente, ka qenë ajo për me mbulu mungesën, hapsiren, gjitha, ka qenë diçka që më kanë zitë në punën time me nxënësit, me fëmijët, me mësuesit, me kontaktet e mia që me mbulu këtë pjesë, këtë mungesën e librit, shqip mungesën. Unë kam shumë libra do shkrim, kam shumë përmbledhje do shkrim. Shpresoj që lexuesit do të presin shumë prej meje dhe do të kenë shumë prej meje, edhe shumë më serioze, do të thëmë që edhe botime, edhe më të mira, edhe më kështu, sepse tashmë nuk jemi në atë gjendjen urgjente që duhet të kemë. Nuk kemi libra për fëmijët parashkollorë, unë kam kriju libra me këtë qëllim, me mbulu këtë hapsirë. Po, do thotë, edhe nëse krijoj prapë për ata fëmijë, unë do të mundohem të krijoj shumë më nga dalë edhe më mirë. Po, e mira, qka jam i knaqur? Jam i knaqur që krimet e mijat para 30 vjetve kanë fillu të botohen suedisht dhe të priten shumë mirë. Do të thotë,
për mua nuk është edhe shumë e rëndësia i botimi në çfarë mënyre edhe jënë botu edhe në atë mënyre nuk gjente nëse ai niveli i krijimit e i shkrimit përmbush nevojat e lexuesit edhe sot, pritet me dashuri edhe ka vlerë edhe sot, për mua është një lloj vërtetimi se unë kam krijuar diçka me vlerë, po e di vetë një gjë që është shumë e saktë. Gjithçka që kam krijuar me zemër edhe për të ndryshuar botën, për të bërë botën pak më të mirë. Edhe ne jemi mirë njerëz për këtë. Faleminderit. Zotë Riza, cili është mendimi juaj për televizionin e parë dhe të vetëm shqiptar në Suedi? A pyetje shumë e vështirë, e thash në fillim. Shpeshherë po mendoj aq më tepër për mua që kam hangër bukën e gazetarit për 7 vite, është një ëndër shumë e bukur që në kohën në ditën e parë kur kam hyrë këtë shtet, kam shkenë këtë vend, në të natën e ftoft kishin ëndra më e këndshme, e mundshme jetësore, me thanë që vetëm disa vitet, 28 vite, do t'ulesh në një studio të televizionit, të një televizionit shqiptar, që do t'intervistohesh nga një televizionit tjil. Do t'ishte ajo ëndra më e këndshme që mund të ndroj një fantazi, edhe e një kryuesi të mirë. Alpse i uroj suksese, është një arritur e madhe jo e shqiptarve në Suedi, po e shqiptarve kudo në botë, sepse synimet e këtij televizioni janë synimet që të përcjellin mesazhin e njerëzve të mirë që kanë bërë për vete dhe për të tjerë, edhe në këtë hapësirë, dhe të tjilë ka shumë. Kjo është ajo dritare për mes cilës, njerëzit do t'jenë më afer, do t'i gëzohen njerë tjetrit dhe të arriturave të tyre. Prandaj, nuk di, unë edhe është një gjysë mendimi për televizionin, po shpresoj si krijues që jam atë ndjenjen ta them me fjalë, po nga njëherë humbin edhe fjalët, më duket se janë pak të fjalët për ta thënë në këtë rast. Shumë faleminderit. Për ta mbuluar këtë emocion në këtë rast. Zotë Riza Shqiri, faleminderit që ishe. Po, unë. Faleminderit edhe juve, faleminderit që më ftuat, faleminderit që më ftuat edhe në këtë intervistë, po, ju them vetëm edhe një gjë që ju uroj shumë suksese dhe do ta keni gjithmonë për krahjen time si njeri e si intelektual dhe si krijues. Shumë faleminderit. Pra shikues të nderuar, këtu ndami bashk ishim me shkrimtarin, krijuesin, antarin e shoqatës së shkrimtarëve të Suedisë, Zotëri Riza Shqiri. Natën e mirë dhe mirë mbetje.